Çelja e programit Lëviz Albania në funksion të qeverisjes lokale, i financuar nga ambasada e Zvicrës ka bërë bashk në Shkodër, kryebashkiaken Voltana Ademi dhe zëvendës kryeministri Niko Peleshi. Ky fundit tha se ka një dialog me bashkin Shkodër për zbatimin e projekteve të rëndësishme dhe garantoi se mbështetja financiare e qeverisë për bashkit nuk do të mungojë. Me bashkinë e Shkodrës kemi filluar dialogun dhe besoj që ashtu si kundër kemi filluar me stadiumin e Shkodrës, me disa projekte që kemi mbështetur këtu në qytet, do të mund të bim realitet projekti D që do të kthehen në projekte nga kryetaria e bashkisë, nga bashkia këtu, dhe do të mbështeten nga qeveria qendrore. Kryebashkiake Ademi tha se partneriteti me shoqërinë civile ndihmon për një qeverisje më të mirë. Bashkia Shkodër ka vënë si një prioritet mbështetjen dhe partneritetin me organizatat dhe institucionet partnere në nivel lokal për një demokraci vendore, për vendimarrje të mirë. Ambasadori i Zvicrës kërkoi që qytetarët të mos qëndrojnë indiferent për vendimarrje që prekin direkt jetën e tyre. Është koha kur organizatat e shoqërisë civile dhe grupet e qytetarëve të lëvizin nga pozicioni tyre apatik i të ankuarit nëpër kafene dhe i të ndjekurit konferenca. Në një demokraci ku të gjithë pyeten dhe të gjithë janë aktiv, ne duhet që të kontribuojmë aktivisht për një qeverisje të mirë. Projekti Lëviz Albania, që zbatohet nga shoqëria civile, do të zgjas 4 vjet dhe synon të nxjerrë kërkesën për llogaridhënie të qytetarëve ndaj bashkive dhe institucioneve të tjera që ofrojnë shërbime.